kontributit të Shqipërisë dhe politikës sonë të jashtme, dhe po kaloj tek ju në mënyrë që edhe përmes pyetjeve tuaja të mund të flasim më në detaje për të tjera. Po, Elia. Të dhe këministër, unë në fakt kisha tre pyetje, me që është fundit të seshë dhe jo. Pyetja parë lidhet me vaksinën. Dje, ambasada ruse i ka shprehur drejtorit tuaj të komunikimit, gatishmërinë që Shqipëria të mund të marrë vaksinën e prodhuar në Rusi. A do t'i përgjigjeni pozitivisht kësaj gatishmërie? Pyetja e dytë. Deri tani e keni kthyer përgjigje vetëm kundërshtarëve, presidentit, opozitës, lidhur me dekretin presidencial për shtrirjen e Greqisë me 12 milja në detin jo. A do të keni një reagim edhe zyrtar ndaj shtetit grek? Dhe pyetja e tretë, në fakt, ishte një kureshtje, duke qenë se fundviti shërben gjithmonë për bërë një analizë të gjithë atyre që çdo njëri nga ne ka arritur. Desha dia, zotë kryeministër, nëse kur bëni këtë analizë, a e shikoni si një fitore arritjen e objektivit disa vjeçar në fakt tuajnë për shkuar në zgjedhje Partia Socialiste e vetme dhe të gjitha partit pas ndryshimeve kushtetuese të korrikut, që tashmë nuk lejo më koalicionet klasike që kemi pasur deri tani. Faleminderit. Faleminderit, Elia. Patjetër, duke qenë se është konferenca e fundvitit, tre pyetje janë okej, okay, mund bëj edhe 4 për të 4 stinë dhe prapë do ishin okej. Okay. Përsa i përket parës, unë fakt kam menduar që ka qenë një meme. Ajo që pash që ambasada e Rusisë kishte postuar nga Twitter i drejtorit komunikimit një retweet të, mos gabohem, një tweetit të shefes Komisionit Europian. Mendova që ishte një meme, sepse për një shtet serios është krejtësisht e papërshtatshme që të bëj provokime të tilla. Dhe kur them provokim, nuk po i parapri ndonjë demarshi pran shtetit rus, sepse ky është një provokim qesharak. Dhe nuk është mirë që një vend serioz si Rusia të bëhet qesharake përmes këtyre lloj postimeve. Dhe një ambasadë si ambasada e Rusisë në Shqipëri, që është një ambasadë e rëndësishme, të sillet sikur është një seksion i Portokallisë apo një konkurent i Portokallisë. Kështu që nuk po zgjatem më tej me këtë, shpreh keqardhjen për këtë, sepse nuk shoh arsye që ambasada e Rusisë të përfshihet në prodhimin e memeve. Për sa i përket aspektit tjetër, ne jemi të fokusuar tek vaksinat e Pfizerit, AstraZeneca-s dhe Moderna-s. Me këto kompani jemi në komunikim dhe faktikisht shtetet me të cilat ne komunikojmë në Bashkimin Evropian janë të drejtuara drejt këtyre kompanive. Nuk kemi asnjë arsye të shprehim rezerva apo të paragjykojmë qoftë vaksinën kineze apo vaksinën ruse. Respekt, s'ka asnjë problem, por për momentin, duke parë edhe
të tjerët, ne jemi të fokusuar në këto drejtime. Nëse do të linë nevoja dhe nëse do të shkojmë të arsyshme, pa tjetër që pas një paragjykim, ne do të shohim edhe alternativat e tjera, por për momentin nuk jemi të fokusuar në këto alternativa dhe postimi ambasadës ruse nga ana ime konsiderohet absolutisht i papërshtatshëm. Një ndjesë e ambasadës ruse, qoftë edhe për keqkuptimin, do ishte shumë e mirëpritur.